Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit Grida Duma vion dëgjesat me banorët e Lagjes 8 në qytet. Qytetarët e kësaj lagje ankohen se nuk është bërë sa duhet për ta, ndërsa vuajnë mungesën e infrastrukturës, ujit të pishëm, kanalizimeve, mungesën e pastrimit dhe varfërinë. Me thonë drejtën, janë bërë indiferenta, nuk besojnë ma, kanë humbur edhe besimin. Kë ju kanë një fash pesë. Ke legalizim, një grua atje ke, më thonë mua, po ka dalë kazet numri, ta shof qa do bëj, qa veprime do bëj. Po, ka dalë të numri, po, sa vat janë në shtëpi, jam 8 vjetë vatë, 8 i kam sot nuk. Pa, pas vatave për vanë gjushin nuk të bëjt asni vepri. Që unë e këm qenë në antari Parti Socialiste, tash 15 vjetë, i themi vanë gjurgatës premtimet botit tash 8 vjetë. Turë të kërë që deli kërkon me mërë vota, a nuk vjenë si zonja me mërë votën në ditëm. Po vjen natën e përshpia. Kandidatja djathu tha banorve se do të urbanizoj këto lagje dhe do hap vende të reja pune, ndërsa brënda mandatit të parë do marrë zgjidhje ujpishëm, kanalizime dhe pastrimi. Ajo tha se në këto 8 vjet nuk është bërë sa duhet për dursakët, por bashk do të bëjmë shumë.